Përshëndetje të gjithëve, ja ku takuam dhe këtë të hënë në podcastin Kujto, unë jam Çenkuela Hasa, duke uruar gjithëve një javë sa më të mbarë, sepse jemi në stinën e pranverës, unë të t'ju prezentoj me i herë me tëftuarën e kësaj të hënë. Ajo është pedagoge në Universitetin Luarasi, por gjithashtu është edhe vajza e cila fshihet pas inteligencës artificiale ose pas alës, si që njëhet ndryshe, Denisa Kelly. Për shëndetje. Shëndetje, shumë faleminderit për ftesën dhe për fjalët e bukura. Janë më se të merituara, por me qënë se prezantimi ishte si pedagoge në Universitetin Luarasi, duke qënë se unë kam edhe thuaj se një dekad që jam larguar nga auditori si studente, kam një kuriozitet se si ndryshojnë studentët brez pas brezi, si isheti sot studentët veçanërisht ata të Luarasi, po këtë brez. Si është krahasuar ndoshta me disa vite më parë, me veten tënde? Shiko, kjo pyetje më pëlqen, sepse unë kam pasur fatin që ti përjetoj ndoshta në këto 15 vjeçar të dyja skajet e studentëve në këto vite. Domethënë kam punuar po në Luaras, diku te para 13 vitesh, që kam filluar hapat e mia të para si pedagoge. Dhe pa dyshim që e kam njohur shumë mirë edhe brezin e para 13-14 vitesh, edhe brezin tani. Mund të them që edhe pse ndoshta mund të duket një kohë edhe një interval shumë i shkurtër e kohor, 10 apo 12 vite, mënyra se si studentët kanë ndryshuar perceptimin, qasjen, atë çka i motivon, ka ndryshuar kategorisht, domethënë. Nëse unë do krahasoja studentët apo ndoshta edhe brezin ton, që jemi një brez pak edhe më i hershëm, nuk dua të them se sa i hershëm jemi. Mund të them që ne kemi qenë ose të paktën studentët e para 13 vitesh ku kanë filluar pedagogji, kanë qenë student jo kaq të inkurajuar apo të qasur ndaj teknologjisë si tani për shembull. Por këtë sigurisht e ka bërë të mundur edhe momente. Pra, studentët e tanishëm janë me shumë fat që po jetojnë edhe po studiojnë në këtë epokë. Do me thënë, janë duke studuar edhe në epokën që praktikisht të gjitha trendet e fundit teknologjike do ja bëja tyre edhe jetesën, po edhe financat e tyre më të leta për t'i pasur. Dhe në që se unë shikojnë në përditshmëri, të pak në fakultetin teknologjik që ja punë, base kema bënë edhe pak më të thjesht punën edhe ndoshta edhe atë motivimin, sepse ne përpo se jemi pedagog, në sensi që duhet të mësojmë atë të çfarë të gjithë kurikulën, por kemi edhe një lloj ndoshta pozicioni tjetër, që është ai dhe pozicioni motivuesit, sepse janë pak edhe më dembel studentët e viteve të sotshme. Këtë doja të pyesja, a janë ata më shumë ambicioze, për këtë jam e sigurt që janë më shumë ambicioze se ndoshta brezi ynë, por më pak punëtor, i ka bërë teknologjia më pak punëtor, më pak kërkues, se ne për shembull Denisa për një temë që na duhet të punonim, gërmonim, lexonim libra për të dalë në një konkluzion. Tani është shumë e thjeshtë, por kjo të bën dhe pak më nuk kanë disiplinën e studentëve të para shumë viteve. Në më thënë, ajo disiplina më parshme tashme mungon disi, por kjo pa dyshim që edhe vjen nga fakti që tashme me teknologji, çdo gjë është edhe më e thjeshtë për të pasur. Do të thonë, nuk është se ata duhet të shpenzojnë tashmë orë të tëra si shpenzonim ne apo ditë të tëra për të bërë një research. Tani me futjen e të gjitha trendeve të fundit, unë nuk dua ta promovoj fare, dhe zakonisht nuk e promovoj as në auditor, as në universitet, ChatGPT-n apo trendet e fundit të inteligjencës artificiale, që padyshim edhe mua më ndihmojnë atë për ditëshmërinë time. Por mua do të pëlqente që studentët të ruanin pak atë kreativitetin. Një gjë që ka humbur pak me ardhjen e teknologjisë. Nuk janë më ata studentët kreativ që kanë qenë të para disa viteve. I kanë gjërat pak më gati, më të përmbledhura dhe padyshim që në perceptimin tim ndoshta kjo është diçka e mirë, sepse i bën që edhe të shkurtojnë ato kohën për të cilën ndoshta neve na është dashur 3-4 ditë që të bënim një task të caktuar, ata e bën për 2 orë tash apo për 1 orë. Absolutisht janë dhe më eficient në punën e tyre, në një kohë më të shkurtër, kanë rezultate më efektive se ne. Kujto, ose më kujto, vjen si në një formë urdhërore, në fakt. Kur ti e kthen kokën pas, çka kujton nga familja, nga adoleshenca jote, e kishe menduar ndonjëherë që sot do ishe në këtë pozicion pune, që teknologjia do kishe ndikuar, ka shumë në jetën tënde të lidh ndonjë kujtim me profesionin?
Shiko, si një paranoj, të themi. Kur, në momentin që jemi të vegjël, do të thonë, unë qoftë më e mamë nga familja ime kur më pyesin çfarë do të bësh kur të rritesh, kam përshtypjen se 90% e të gjithë fëmijëve do të bësh doktore ose parokiere, kisha dhënë edhe unë do bësha doktore. Do bësha doktoresh. Pastaj në ato hapat e ndoshta në kur isha në gjimnaz, dëshira ime shumë e madhe ishte që të bësha gazetare. Edhe këtë gjë ndaj me familjen time në atë kohë. I them, më kujtohet, e kam si sot atë bisedën. Mm-hmm. Mamit që, edhe babi, pa dyshim që kam që të bëjmë gazetare, më pëlqen shumë gazetaria. Edhe përgjigje mamin gazetare, të shkoj gazetare, gazetare është të shkosh të ndjekësh njerëzit nga pas. Do të thonë të shkosh ai tjetri të shkojë në shtëpi dhe të shkosh pas. Ma para gjykojnë, ma para gjykojnë. Do të kam pas shumë pasion në gazetarinë. Edhe më bëhet shefi tani që në një forme ai pasioni im edhe u plotësua, mund të them. Do të thotë tashmë jam gjithkohës mundohem që të jem në media dhe pavarësisht se flas për një totalisht për një pjesë tjetër dhe nuk jam ajo gazetare e Mirfield, po mund të them që në e formë u plotësua. Pastaj në ato vitet e më pasme, sigurisht e shtyrë ndoshta në një formë nga familja, ndoshta studimet ekonomike. Dhe e gjithë ky trendi teknologjik pastaj ka qenë një ndjekje e teknologjisë, pastaj ka qenë një, më them kështu, një çështje fati. U ndodha në vendin e duhur, një thirrje e brendshme. E brendshme, por ajo ndodhi në vendin e duhur, në kohët e duhur me personat e duhur. Kështu që unë bëra një trajnim atëherë, në atë kohë në Izrael, dhe aty filloi totalisht pasioni im për teknologjinë, blockchain technology në atë kohë, që ka dhe lidhje me kriptovalutat. Tashmë dhe pastaj u futa totalisht në këtë botën teknologjike, për mua është totalisht fascinante tani, nuk i ndahem dot më. Më përmendi kriptovalutat, ç'është kjo tjetra se unë jam blockchain technology. Janë ca gjëra që unë gjoj nëpër internet që fitojnë miliona dhe unë rri mendoj si unë nuk po fitoj. Dhe thash në fakt, sa të më vi Denisa në stu, po tani, po fitojnë gjithë bota. Çfarë është realisht Bitcoin? A mund të fitojmë ne? A mund të bëhemi pjesë? Ndoshta edhe është keq kuptuar, ndoshta sepse ka edhe faqe ndoshta mashtruese në internet, një njeri që do të bëhet të blej Bitcoinin e parë, se unë nuk na i sqaron. Jam shumë e sinqert në këtë fushë. Shiko, këto janë, domethënë kriptovalutat janë moneda digjitale. Dhe unë në momentin e parë që jam prezantuar me kriptovalutat, para gjë në këtë trajnimin tim atë në Izrael, më bën shumë habi, sa thoya si mundet që njerëzit të kenë besim të një gjë që nuk e prekin. Sepse në perceptimin tonë, pa dyshim që ajo gjëja që mbar të vlerë është një aset që ne e prekim. Shtëpia apo parat, letër, çdo lloj aseti tjetër që është i prekshëm. Dhe kur shikoja që të gjithë këto, shumica këtyre personave që merrnin pjesë në këtë trajnim, të gjithë kishin nga një portofol. Dhe kishin këto monedhat, në atë kohë Bitcoin ishte një vlerë minimale, jo vlerën që ka sot. Domethënë sot ne arritëm sot vlerat, një Bitcoin. Ne para një muaj arritëm vlerën e tij më të lartë, që ishte një Bitcoin mbaras në 74.000 dollar. Sot jemi në vlerat ndoshta 59-60, se kam kontrolluar gjysmëmorshin e fundit. 59-60.000 dollar. Dhe në kohën që unë jam prezantuar, para 8 vitesh, ka qenë në vlerat 400 e pak dollar. Një. Do të thonë, mendoj se çfarë rritje. Dhe në momentin që unë shikoj dhe dëgjoja, thaj, po ç'është kjo para digjitale, që ti as nuk e sheh asnjë gjë. Si unë në këtë moment, po. Do të thotë që ti ke një numër aty dhe një kod, dhe si mund t'i besosh kësaj? Po sigurisht me kalimin e kohës pastaj mësova të gjithë mënyrën se funksiononte teknologjia, që për mua përpos kriptove, e gjithë kjo teknologjia blockchain, për mua është totalisht një, ndoshta një ndër evolucionet më të teknologjike e barabartë ndoshta me internetin. A kemi ne, Denisa, në Shqipëri njerëz që ndoshta fitojnë nga kjo lloj teknologjie, nga Bitcoin, që bëjnë një jetë mirë, se ti i nje edhe më shumë se je afër në Shqipëri, tyre. Të paktën ajsa mund të numrohen, sepse është e pamundur që ti të identifikosh çdo person që ka një portofol dhe në Shqipëri. Po janë diku të afër, diku te 50.000, ndoshta portofole. Domethënë 50.000 persona që kanë një wallet, portofol që brenda ka
disa moneda të caktuara, nuk është vetëm Bitcoin. Cila është shifra maksimale që ka arritur në Shqipëri, ndoshta një portofol me Bitcoin? Ajo është e pa identifikuar. Nuk e identifikojmë dot. As kush nuk mund ta identifikojë, por unë di të them që shumë persona, por shumë persona bëjnë një mund të jenë domethënë persona që kanë vlera maramëndse kriptovalutash në portofolet e tyre. Dhe kjo në fund të ditës është aftësi, sepse ndoshta kanë bler në kohën që të them para shumë vitesh. Klientët e kriptovalutave në Shqipëri a identifikohen, është një kategori e caktuar, janë njerëz të cilët merren me teknologjinë dhe kanë informacionin e duhur, janë njerëz të medias, janë njerëz të thjeshtë edhe kanë vlerë si e sheti tregu në Shqipëri, të rinj. Shumica janë të rinj. Domethënë të rinjt edhe kanë pak më të thjeshtë për të mësuar edhe teknologjinë dhe mënyrën si funksionon. Domethënë moshat, mund të flas 50 vjeçat e lartë e kanë besoj se edhe më të vështirë që të hapin një portofol, të dinë si blihet, si transferohet, si tërhiqet, si kthehen likuiditet, si bëhen para. Kështu që janë të rinj. Shumica të rinjve kanë vlera, kanë hapur portofolin në vlera të vogla. Dhe mund të them që shumica e këtyre të rinjve, domethënë 90% e të gjithë këtyre, bëjnë trading ditor ose javor. Që do me thënë që bëjnë paka shumë shqip vlerje. E shesin e blenë tani që është më lirë, do me thënë kjo është trendi paka shumë Shqipëri. E blenë tani që është më lirë, e shesin një moment tjetër që tani, mua është që a ime që jeton në Itali, para një viti, sa mund të ketë që më lera një bitcoin? Po ka pasur në këshu, ka pasi volatilitet, ka shkuar në 30.000, 20.000, 25.000, 22.000. S'ka qenë lirë fare, nuk ka qenë lirë. Jo, ka qenë lirë në karantinë, ndoshta shoqja mos e ka blerë në karantinë. Në karantinë, po siç më tha, blim nga një bitcoin, e mbajmë tha, ta kemi, po tani unë po bëjmë pishë. Nuk e bleu as ajo as unë. Po shumë bim. Se unë, mua më dukeshe një gjë shumë këshu, absurde. Ke bërë shumë, këpëton dhe në që gabim ke bërë. Pra ndaj të pyeta. Me kaqim të si. Gjojmë shpesh profesione të cilat kërcënohen nga inteligjenca artificiale dhe unë dua ta di nëse jam në këtë listë unë profesionin juaj të mendoj ndonjë profesion tjetër për këtë 10 vjeçar sepse duam Denisa të na thuash cilat janë profesionet që parashikohen të zhduken për një 10 vjeçar nga inteligjenca artificiale. Janë një sër profesionesh, ose mund të them pjesa më e madhe e profesioneve. Do të them pritet dhe presupozohet që deri në vitin 2025 kemi diku të zëvendësimin e diku të 85 milion vende pune, që janë shumë. Pa dyshim që profesionet që janë më të rrezikuara kanë të bëjnë me ato lloj profesioni që bëjnë të njëjtën gjë çdo ditë, pra punët administrative ndoshta. Sekretarët, sekretaret, punët administrata që kanë rrezik. Punët në sajtë publik, ose customer care-i. Që tash më kam përshtypjen që gjak ka filluar të zëvëtohet. Në disa vende të botës, po, vërtet. Sepse përve në Shqipëri, në shumicën e kompanive, nuk është e ti ke një person pasi, kur ti qaton, apo kur ti komunikon. Në më të nëshin kompjuter, apo është një loj aplikacioni që ne ndoshta e kemi ndërtuar edhe për gjitha aplikacioni, për gjitha ato pyetje që ti ke. Po zëvëndsojt ligji, dhe më thënë avokat dhe gjyqtar, dhe përkim ka qënë dhe gjyqi parë në Amerikë me që është performuar me inteligencë artificiale. Mjekësia po ashtu me ndohet që shumë nga kirurgë dhe zëvëndsohen me krahë robotikë, që do jenë po të ndërtuar me inteligjencë artificiale. Prezantues kemi parë, besoj se edhe juve keni parë që ka pasur disa raste të prezantuesve që bëjnë ato emisione, por asnjëherë mua nuk është se më kanë pëlqyer, me thënë vërtetën. Vjen që të largohet edhe ajo lidhja emocionale, që është shumë e rëndësishme. Po si parashikohet jeta nëse i nxjerrim nga qarkullimi gjithë këto profesione për shkak të inteligjencës artificiale, duket e frikshme. Isha një konferencë shumë të këndshme tani para pak ditësh dhe po do jem në një konferencë tjetër për 10 apo 15 ditë dhe ajo që më bëri përshtypje ishte që se si të gjithë këta persona që merren me teknologjinë e presin dhe e shohin botën, por jo nuk po flasim 10 vite apo 20 vite në vazhdim, po ndoshta 3-4 vite në vazhdim. Dhe një ndër ato gjëra që këta mendoni që do prevaloj, do jetë që ne do komunikojmë njëri tjetrin me mendime. Pra praktikisht nuk do jetë më nevojshme. Vetëm do shihemi. Do shihemi dhe kemi jemi kuptuar. Nuk do jetë nevojshme që ne të flasim për të shprehur mendimet apo ndjesitë tona,
Tani, unë mendimet i kam shumë private. Do me thonë atëherë do jetë... Ti mund të zgjedhësh çfarë më të ndash me bashkëbisedues. Shumë interesante, shumë interesante. Por mund të ndodhi një bashkëbisedues që është pak më i zgjuar se zakonisht edhe mund të gjumojnë ato mendimet e tua më të fshehta. Kjo ndodh edhe tani. Kështu që një ndër ato që u fol ishte totalisht kjo telepatia. Pastaj tjetra ishte që truri praktikisht ne si qenë humane nuk do vdesim asnjëherë. Pasi tashme janë duke bërë një lloj programimi, po e them në thonjza, që komplet trurin tënd, me të gjithë atë çfarë truri jot ka përjetuar, mbart në vetvete, kujtesën, edhe çdo gjë tjetër, do ta upload në një kompjuter dhe do jetë aty. Dhe aty do ketë si të gjithë mënyrën memorie. Si kartë memorie. Të gjithë mënyrën se si ti mendon, se si ti reflekton, se si ti përgjigjesh pyetjeve të caktuara. Dhe bashkangjitur kësaj karte memorie të trurit, pa dyshim që do t'i bashkangjitet në një loj holograme dhe imazhi që ti ke pasur. Nuk po të bëjmë pyetje për këtë. Qënje njerëzore do jenë të pavdekshme. Dhe duan të realizojnë ato që ndoshta brezat e arshëm, pra niprit e mi apo stër niprit e mi në të ardhmen, që se do duan që të kenë një biset me gjyshen apo stër gjyshen e tyre, të jetë kjo gjë e mundur dhe biseta do jetë si kur flasim bashkë. Më zunë djerë së toftot, Adenita. A, mund të themë gjë? Të qëndrojmë pak në Shqipëri, të qëndrojmë pak te Denisa personalisht, një vajzë e cila ka kaq shumë njohuri, është eksperte e teknologjisë. A mundet një djalë të flirtoj nëpërmjet mesazheve? Se ti mund t'i vjedhësh dhe pasvordin me metodat e tua dhe mund ta kuptosh cilat janë qëllimet e tij. Unë tani do thua le të dëgjoj mendimet edhe përse largu. Më duket kështu e rrezikshme. Si e ke këtë raportin? Po, e flirteve në mediat sociale, a guxojnë këta djemë? Flirte nga ana ime nuk ka. Jo, nga ana e të tjerëve, a guxojnë raportin e flirtet. Por nuk e di pse personazhet e mbi gjitha vajzat që merren me teknologjinë dhe me këtë pjesën e inteligjencës artificiale, se ndonjëherë njerëzit i shikojnë të përgjithshme. I duket sikur inteligjenca artificiale është siguria kibernetike, sikur ti je ky personi, nuk e di, robotik që mund të bësh çdo gjë, është e mundur. Ti zbërthesh ato mesazhe. Ti futesh në trurin e tyre dhe në shtëpitë e tyre. Dhe zakonisht nuk e di, por njerëzit kanë një lloj frike kur pikërisht para personazheve të tilla, domethënë. Po jo, mesazhet më të shumta që vijnë është na jep në një monedë ku të investojmë. Këto janë ato që shikoj në na jep në, duam në kripto që të investojmë apo si mund të bëhem milioner me të investojnë $100 dhe të fitojnë $1,000,000. Në më shfrytëzojnë më shumë për këtë pjesë. Do të thotë që Denisa jetën private e ka të sistemuar, do thoshte një mama shqiptare. E kam shumë të sistemuar. Po ti kur ke ndonjë një dyshimi për partnerin, edhe mund ta zbulosh. Ose më mirë mos të kem. Po e the mesazhin, bën mirë, mos të kem asnjë lloj dyshimi. I shkreti ai duhet të jetë patjetër i kësaj fushës, se ndryshe e piu as. Çfarë shikojnë, dëgjojnë, kërkojnë shqiptarët më shumë ti në internet, në Google? Si të bëjmë para? Si të bëjmë para? O, kjo është vetëm për Shqipërinë apo ne jemi një popull materialist? Gjenerale, po ajo është ndryshon në krahasim me popujt e tjerë, apo vendet ku unë kam, ndoshta kam pasur ato eksperiencat e mia dhe kam njohur dhe studentë dhe të rinj dhe moshën tonë, dhe është se shqiptarët duan të bëjnë para për një kohë shumë të shkurtër dhe pa u sforcuar. Domethënë, nëse ka një gjë që na karakterizon ne si popull, është që nëse janë ato librat motivuese, e vendosin ato personin në fillim të shkallëve dhe vendosin 10 shkallë që ti duhet të ngjitesh bash bash për të arritur atë sukcesin. Shqiptarët e kanë këtë që duan nga shkalla e parë të kalojnë tek shkalla e 10 me njëherë. Kështu që kjo është ajo që na karakterizon. Nuk është se kemi durim për të pasur, nuk kemi durim që të arrijmë ato gjërat, apo edhe pak mungesë vizioni ndonjëherë. Se është ndonjë bisedë që bëjmë ndoshta zakonisht edhe në shoqëri, por ndonjëherë edhe me studentët. Edhe gjithkohë si pyetun që, okay, po çfarë doni të lek? Çfarë doni të bëheni ose kush është pasioni jot më i madh? Po duam të kemi para, thonë të gjithë. Dhe po, okay, ke një vizion se si do të arrish këto paratë? Sepse ti thell në vetvete, ke një vizion caktuar që do të arrish dhe e di që këto do jenë hapat që do bësh për arritjen e kësaj ëndre që ti ke.
Kështu që neve i duam gjërat, po i duam pa u sforcuar shumë. Dhe vdesim, vdesim i qik për lek, se të bëjmë i qik lek pa munduar. Të qëndrojmë pak të personazhet e njohur, a mundet inteligjenca artificiale, se tani ta vura emrin, inteligjenca artificiale, a mundet të zbuloj cili është personazhi i momentit, ndoshta më i kërkuari në rrjetet sociale? Nuk është vetëm çështja inteligjenca artificiale, është data analyzing, analizim datash, dhe në shumë kompani që janë në Shqipëri, pa dyshim që bëjnë analizim të dhënësh, ndoshta për kompani të edhe për personazhet e njohur, po ndoshta ato që janë më nëse që kanë më shumë të nevojshme, janë kompanitë më dhaje që duan të dinë kush janë produktet që shiten, kush janë ndoshta qytetet që tërheqin më shumë produkte të caktuara. Po padyshim, analizim të dhënash ti mund të bësh një lloj analize se kush është personazhi më i sipas syrit tënd profesionist. Ke ti 1, 2, 3 personazhe që të pëlqejnë mënyra se si ata i menaxhojnë këto platforma, ndoshta digjitale, platformat e medjave sociale, personazhet botës së medjas. Po, unë tash duke menduar për të gjithë shokët edhe ata që kam të afërt. Duke menduar se si të bëjmë një shok tani. Po, shiko, mua ajo që nuk më pëlqen, të them të vërtetën. Po, është shumë e rëndësishme ta kuptosh sepse është një mendim. Ajo që nuk më pëlqen është që ndonjëherë por besoj që shumicën e rasteve, personazhet që kanë një lloj influence shumë të madhe në Shqipëri, dhe ndonjëherë thotë personazhet ndoshta nuk e kuptojnë influencën që mund të kenë edhe kush është target grupi tek i cili kanë influencë. Shikoj që ndoshta për ato paratë që marrin, ndodh që inkurajojnë ose reklamojnë produkte që ndonjëherë nuk janë safe. Dhe shumë nga këto produkte nuk i kam parë, për shembull, që nuk kanë një vend origjine. Domethënë nuk është ajo mbrojtja e konsumatorit. Ose shumica reklamojnë ose promovojnë, edhe unë them që tani shkoja antivlerave ndonjëherë. Dhe promovojnë ndonjëherë situata apo mënyra që në perceptimin tim nuk është okay. Domethënë ajo që mua nuk më pëlqen është që në momentin që ti je një personazh publik dhe e di që ti ke një pesht shumë të rëndë, ajo që ti flet, ajo që ti mënyra se si ti vepron. Pra ka një pesht në një grupë personash. Duhet jesh i ndershëm në fund të ditës me audiencën tënde. Përveç se duhet jesh i ndershëm, duhet jesh shumë kujdesshëm në të gjitha ato gjërat që thua. Domethënë kjo është ajo që mua nuk më pëlqen. Kam parë personazhe që kanë influencë shumë të madhe që janë totalisht shkujdesur ndaj kësaj gjëje. Domethënë vetëm ajo që duan, është ajo ambicie për të pasur më shumë. Por këtë pjesën pastaj morale, po them që kush është përgjegjësia jote moralisht pastaj, për mendimin tim e kanë harruar disi. Kështu që kjo është ajo që nuk më pëlqen. Pastaj personazhet që mund të menaxhojnë faqet e tyre nuk është se kam ndonjë kështu të preferuar, me thënë vërtetën. Nuk edhe nuk kem përveç juve që jeni miqtë e mi, nuk është se nuk jam shumë kështu në internet që të shikoj këto personazhe që janë pak më shumë. Se absolutisht je zot me punë dhe me teknologji. Po, faqja jote më shumë më pëlqen shumë. Me kriptot. Faqja jote më pëlqen shumë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Denisa, minutat ikin shumë shpejt edhe unë shumë pyetje më ngelën pa bërë. Si të shkoj podcasti me kryeministrin? Podcasti shkoj shumë mirë. Unë pata edhe mundësinë që ta falenderoja sepse padyshim që në këtë moment që digitalizimi është bërë pjesa një ndër pjesat më të rëndësishme të si të folura, por edhe ne po jetojmë një epokë totalisht digjitale. Padyshim që falenderoja kryeministrin që dha hapësirat që edhe ne apo ndoshta për një audiencë pak më të gjerë të shpjegonin pak a shumë se si funksionon dhe çfarë bëhet në Shqipëri, çfarë do bëni me teknologjinë, bashkëpunim. Shiko, Shqipëria, unë e thash edhe atje dhe e them edhe këtu, i ka të gjitha kapacitetet për të qenë një shtet teknologjik, jo vetëm qyteti, jo vetëm Tirana, por e gjithë Shqipëria mund të jetë një shtet teknologjik, mund të jetë një shtet që mund të funksionojë shumë mirë çdo sistemi i tij në mënyrë teknologjike. Dhe sa më mirë të funksionojnë këto sisteme dhe sa më shumë neve dhe shteti të thithi burime njerëzore, që besoj se në Shqipëri ka asete shumë të mira për sa i përket njerëzore, për sa i përket teknologjisë, mendoj që edhe aq më shumë të përparuar do jemi. Unë të falenderoj shumë, erdhi momenti që ta mbyllim podcastin, nuk e di nëse ke diçka për thënë, ndonjë mesazh, ndonjë unë u kënaqja shumë.
Më pëlqen shumë. Edhe unë nuk naqa shumë. Na i kemi pas shumë shtetë. Edhe të frikstova pak. Me thonë të drejtën, po, deri tani asnjë ftuar në podcast nuk më ka bërë me djersa sa Denisa. Po mendoja veten aty duke folur me një prit, me mbesat pas 200 vjetë. Me hologramat. Po thashë e bukur është. Mendoja pas 200 vjetësh të pyet nipi që si e bënte nëna për shkakun byrekun. Është gjë shumë e bukur. Nuk do doja fare. Të falenderoj shumë fare, shumë për ftesën, u kënaqa. Dhe nuk e di, them të rinjve për shembull, kush mesazhi im është që të gjithë të rinjve, ata të rinj që më dëgjojnë, është që një të kenë pak më shumë disiplinë. Dy, të kapin trendet e momentit, pasi ky është një ndër momentet teknologjike shumë të fuqishme. Tashmë dhe mendoj që Shqipëria tani është totalisht e etur për individ që kanë këtë lloj përvoje. Kështu që regjistroni te universiteti jonë. Te Luarasi. Ku gjeni, tek Luarasi, ku gjeni ekspertu më të mirë teknologjik. Absolutisht. Falenderoj shumë edhe një herë, të uroj gjithashtu javë të mbarë ty dhe gjithë dëgjuesve të Radio Rush. Pas do të shihemi të hënën tjetër. Mirupafshim. We'll be right back.